E borxhi nuk po u kthehet as kryqi të kuq të Kosovës. Kompanitë e sigurimeve nuk po ja paguajnë përqindjen kësaj organizate. E këta të fundit kanë vendosur t'i drejtohen gjykatës. Nuk janë duke e kryer një obligim me të cilin i ngarkon ligji. Kompanitë e sigurimeve detyrohen që nga 1% të pagesës që ua bën atyre secila vetur t'ia kalojnë kryqit të kuq të Kosovës. Kjo parashihet me ligjin për këtë organizat i miratuar 2 vjet më parë, por diçka e tillë nuk po implementohet. Këto kompani nuk kanë filluar me implementu as pak këtë këtinen që kemi në ligj. Injorimi po vazhdon edhe pse gjykata kushtetuese e refuzoi kërkesën e kompanive për anulim të përkohshëm të nenit që obligon këtë pagesë. Duke parë këtë situatë, drejtuesit e kryqit të kuq paditën 10 kompani të sigurimeve. Padia është bërë në gjykatën ekonomike, të mendu që është e asaj natyre, dhe ne kemi në zonë avokatën dhe një avokat që përcjell këtë landë, me qenë se është ekspert, duhet që në mënyrë profesionale të kryen gjitha këto. Por në të njëjtën mënyrë, drejtësi po kërkojnë edhe udhëheqësit e kompanive, vetëm se ata janë drejtuar gjykatës supreme. Nëse 99% të vendeve në përbot nuk e kanë kërku këtë ligj, ja veç na qysh. Pasolli thot se duhet intervenuar në këtë çështje edhe pse ligji thot ndryshe. Ligji duhet më ndrru se na si shteti edhe kemi edhe disa gabime në ligj atje. Na shta ka, tash po duhet më shpring këtë rast. Ky është një gabim shumë i madh. Drejtori i sigurisë nuk e përjashtoi edhe mundësinë e një padie në gjykatën e Strasburgut në rast se ato në Kosovë vendosin kundër firmës së tij dhe si motrave të saj.